teksa po kalonin kohë bashk, Efi filloi të vinte re gjërat të Luizit që nuk i kishte parë më parë. Ajo vuri re zemrën e tij të mirë dhe se si ai gjithmonë siguroi që të gjithë të kujdeseshin për të. Ajo e admironte mënyrën se si ai ishte gjithmonë pozitiv dhe inkurajues, edhe në situata të vështira. Teksa bisedonin, Efi e gjeti veten duke u hapur me Luizin dhe duke i thënë gjëra që nuk i kishte thënë askujt më parë. Ajo ndjeu një ndjenjë rehatie dhe sigurie rreth tij dhe e vlerësoi faktin që ai e dëgjonte gjithmonë me vëmendje atë që ajo kishte për të thënë. Por pavarësisht këtyre ndjenjave, Efi hezitoi t'ia shprehte Luizit. Ajo nuk donte të rrezikonte të humbiste misin që kishin krijuar dhe kishte frikë se mos refuzoi nëse i tregonte se si ndihej. Kështu ajo i mbajti për vete ndjenjat e saj dhe vazhdoi të shijonte kohën që kalonin së bashku. Nga ana tjetër, edhe Luiz kishte filluar të ndjente diçka për Efin. Ai nuk mund ta fuste gishtin mbi atë që ishte, por e gjeti veten duke dashur të ishte gjithnjë më shumë pranë saj. Ati i pëlqente mënyra se si ajo qeshte me shakat e ti dhe mënyra se si ajo ishte gjithmonë aty për të dëgjuar, edhe ai kishte frikë të shprehte ndjenjat e ti, duke mos dashur t'i bënte të gjërat të sikletshme mes tyre. Kështu ata vazhduan të kalonin kohë së bashku, të dy të pasigurt se çfarë ndjente tjetri.